Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, unë jam Elisa Gjerani, së bashku do t'jemi në Fim. Një çift i moshuarish është gjetur pa jetë nga fëqinjët e tyre mëngjesin e kësaj të hendë në fshatin Bodrisht të Dropullit. Nga kyret paraprake, dyshohet se janë konstatuar shenja dhune ku dyshohet të shkaktuara me mjetet të forta. Dyshohet gjithashtu se shkak i dhunës mund të jetë bërë tentativa për t'i grabitur. Elidon Berberi për të tjera detaje. Elidon, të përshëndes, cilat janë të dhënat më të fundit që ke mundur të mësosh lidhur me këtë zhvillim dhe ngjarje të rëndë? Përshëndetje, në fakt ende nuk kemi një konkluzion përfundimtar mbi shkaqet e kësaj ngjarje të rëndë, e cila është regjistruar dhe shënuar rreth orës 8 të mëngjesit të ditën e sotme. Të paktën ky ka qenë edhe orari zyrtar kur janë njoftuar forcat e policisë së Gjirokastrës. Prej gati 60 minutash brenda banesës ku janë gjetur të pajetë dy trupat e bashortëve Kosta dhe Kleoniqi Ilea, janë duke kryer ekspertizat e nevojshme grupi mjekëve ligjor, të cilët kanë mbritur nga krye qyteti dhe pritet që deri në përfundim të procesit dhe të gjithë të këqyrjes ambientit, ndoshta mund të kemi edhe një pohim për media të paktën lidhur me surin hetimeve të deri tanish. Me ajo që është e sigurt është fakti që edhe nga burime nga uniformat blu më është pohuar që pista e grabitjes deri në një farë mënyre mund të jetë tashmë e rëzuar pasi nuk kemi patur orienditët shkatruar brenda banesës, pra do të janë kryer kontrole në përsishtare apo në ambjente të ndryshme të shtëpisë, ndërkohë që edhe në portofolin e të ndjerit Kosta Ilia, shuma prej gati 300 eurosh ka qenë brenda ti dhe kjo shumë ka qenë pensioni në qoftë se mos bëjmë gabim për vlerën monetare, ka qenë pikërisht pensioni që ky që ka tërhequr gati 5 ditë në shtetin grek në Athinë, pasi është kthyer nga Athina gati 5 ditë më parë. Nuk dihet se ndoshta mund të kemi patur një person të tretë i cili mund të ketë hyrë në ambientet e shtëpisë i cili ka patur njoftje me dy bashortët, apo mund të kemi edhe një konflikt të qasit midis këtyre dy bashortëve, konkretisht 84 dhe 88 vjeç. Nuk janë njohur asnjëherë në zonën ku ata jetonin prej vitesh si dy persona problematik, kanë patur një jetë normale, sigurisht edhe kjo për moshën madhore. Për fat të keq nuk kanë patur fëmijë dhe të ardhurat ekonomike për ta kanë qenë mëse të mjaftueshme, të paktën siç kanë pohuar fëmijët e këtij çifti që tashmë ka ndruar jetë. Pritet deri në fund të qyrjes të ambientit nga ekspertët mjekologjor që kanë ardhur nga Tirana, të cilët tashmë po merren ndoshta edhe po hetojnë çdo cep të ambientit, po ndonjë person të tretë i cili mund të ketë hyrë, i cili mund të ketë lënë edhe gjurmë aty dhe të kemi një konkluzion edhe në vazhdimësi. A ka mundur policia deri në këto momente të marrë dëshmit e komshinëve, të afërmëve që mund të gjenden aty pranë banesës së çiftit? Patjetër që po, madje forcat e policisë kanë kontaktuar edhe me zonjën e cila ka gjetur të pajetë këta dy persona, e cila nuk ka dashur për asnjë moment që të prononcohet për media, dhe ajo ka vetëm pak minuta që ka mbaruar deponimin e saj ndaj uniformave të policisë, por edhe atyre të prokurorisë janë dashmë në vendngjarje. Ka qenë një telefonat që kjo zonjë ka marrë nga Athina, nga të afërmit e çiftit Ilia, që ka shtyrë të fundit të shkoj drejt banesë, pasi të paktën burimet që ne kemi, të afërmit e çifti që kanë ndruar jetë, kanë telefonuar pranë kësaj zonje, pasi dy bashortët nuk i përgjigjeshin në telefon, dhe për të arsye ata janë shqetësuar dhe kanë njoftuar fëmijët për rreth, të cilët kanë shkruar drejt banesës dhe i kanë gjetur ata pa shenjë jete, por me shenja dhune të shumta në trup edhe në kokë. Ndërsa sa i takon dy viktimave, shtetasia Kleoniqi Ilia është gjetur brenda në ambientet e banesës, ndërsa bashorti i saj në oborin e jashtëm të shtëpisë. Të falenderoj shumë, Elidon Berberi, për gjithë informacionin e raportuar. Sigurisht që do të kemi edhe gjatë edicioneve në vijim të tjera të dhëna që mund të zbardhë policia dhe ekspertët mjekoligjor. Ndërkohë vjoj me të tjera zhvillime një efektiv i burgut të fjerit të shtunuar me sende të forta nga një person ende i pa identifikuar. 64 vjeçari u godit teksa po hynte në pallatin në ti, dërsa në polici ka deklaruar se nuk ka mundur ta njohë autorin për shkak se ka qenë i maskuar.
Policia nuk e ka identifikuar ende personin që dhunoi mbrëmjen e të martës efektivin e burgut të Fierit. Në dëshmin e tij dhe në komisariat Nazmi Doko, ka deklaruar se është goditur disa herë në kokë dhe trup me zinxhir rreth orës 21, teksa po hynte në pallatin ku banon në lagjen 1 Maj të qytetit. Efektivi 64 vjeçar ka thënë ndër të tjera se nuk ka mundur ta njohë agresorin, pasi ka qenë i maskuar, por ka mundur të shohë se është larguar nga vendngjarja me një automjet tip Passat. Dyshimet janë se efektivi është sulmuar për shkak të detyrës që ushtron prej vitesh në burgun e Fierit. Për të identifikuar autorin, policia ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë pranë pallatit ku banon efektivi, ndërsa janë marrë në pyetje familjarët dhe kolegët e tij. Për shkak të plagëve të marra, efektivi burgjeve ndodhet ende në spitalin e Fierit, nga ku burime thanë se është jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, policia e Tiranës ka kryer një operacion antidrog dhe arrestoi 20 persona, ndërsa 5 të tjerëve ju komunikua masa në qelik, ku ndodhen për krime të tjera. Ka dyshime se këta persona shpërndanin drog pranë shkollave dhe në lokale të natës në kryeqytet. 10 persona të tjerë janë shpallur në kërkim, policia ka sekuestruar 3.5 kg kokainë, 50 doza heroin, 100 doza kanabis, 27 telefona celular dhe 5 automjete. Përmes hetimeve të nisura që në muajin janar, grupi hetimor ka arritur të provojë se grupi prej 35 persona shisnin drog në zona të ndryshme të Tiranës, kryesisht tek të rinjt. Burimet thanë se pjesë e këtij grupi është Enea Sulejmani, i cili u arrestua më 22 mars pasi po transportonte 1 kg kokainë dhe në përpjekje për të ikur përplasja agjentët e antidrogës. Sulejmanit i është komunikuar masa në qeli bashkë me dy pasagjerët që ka pasur në makinë, Igli Begaj dhe Shkëlqim Osteni. Fatmir Mediu rrëzohet sërish nga gjykata e posaçme, e cila për herë të dytë vendosi të mos pranoj kërkesën e tij për të marrë në pyetje me video konferencë 5 amerikanë në procesin për gjyqin e Kërdecit. Gjykata e posaçme vendosi që dëshmia e tyre të merret nga një agjent i FBI në praninë të një avokati amerikan që mbron interesat e Mediut. Ermal Via për të tjera detaje. Ermal, të përshëndes, pyetja është se kur merren këto përgjigje dhe a do të presë gjykata këto përgjigje apo do të procedojë me vendimin ndaj dosjes së Kërdecit dhe ndaj vetë ish-ministrit të mbrojtjes, zotit Mediu. Elisa, ditën e sotme, avokatët mbrojtës të ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu këmbgulën që 5 shtetasit amerikan, përfaqësues të kompanisë SAK, të cilët kanë asistuar këtu në vendin tonë për të bërë të mundur demontimin e armëve në Kërdec, të merren në pyetje nëpërmjet videokonferencës, pra të japin dëshminë e tyre nëpërmjet videokonferencës, që do të bëhet përmes shtetit amerikan dhe gjykatës së posaçme këtu tek ne. Por këtë kërkesë sa avokatëve mbrojtës të ish ministrit Mediu rrëzoi gjyqtarja posaçme Irena Gjoka, duke vendosur që marrja e tyre në pyetje të bëhet nëpërmjet një agjenti të FBI-t në Amerikë. Gjithashtu u pranua, po themi, një kërkesë tjetër, sa i takon asistimit të një avokati mbrojtës amerikan që do të mbrojë interesat e ish-ministrit Fatmir Mediu. Sa i takon vijushmërisë së procesit, sigurisht gjykata në përfundim pra të dhënies së vendimit do t'i duhet kohë, pra do të duhet të presë të realizohet fillimisht marrja në pyetje këtyre dëshmitarëve, të ezaurohet kjo marrje në pyetje, të mbri nëpërmjet letër porosisë në vendin tonë, më pas të kemi një vendim marrje. Ndërsa sa i takon vijushmërisë së procesit, sigurisht procesi do të vijojë në seancën e radhës që do të mbahet në datën 10 maj këtu në gjykatën e posaçme, me po themi kundërshtimet që do të bëjnë avokatët mbrojtës sa i takon akuzave të prokurorisë që e akuzon ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu për shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim, kjo sa i takon mënyrës së ngritjes së fabrikës së demontimit të armëve në Kërdec. Do të jetë po themi një kohë gjatë kjo sa i takon fillimisht përcjelljes së autoriteteve amerikane, në fillimisht caktimit të datës që do të vendoset marrja në pyetje e 5 shtetasve amerikane, më pas përcjelljes së përgjigjeve të tyre nëpërmjet letër porosive këtu në vendin tonë. Të falenderoj shumë Ermal Via për raportimin. Mirë, shkëm në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak për të analizuar edhe zhvillimet politike dhe të aktualitetit në Tirana Live. Ndalemi në të tjera zhvillime ku për themeluesit e Partisë Demokratike Shkatrimi së Djathës ka ardhur vetëm nga dy persona, Berisha dhe Basha, kopje e tij. Për Real Story-n ata deklarojnë se shkuar edhe sotmja skandaloze e kësaj partie do ta pengojnë ato të bashkohet dhe të ringrihet. Rruga e vetme sipas tyre është përballja me të vërtetën dhe se Basha ka detyrimin të urofejë shqiptarëve se kush është Sali Berisha.
Gjendja aktuale në të cilën ndodhet Partia Demokratike, më shumë se këdo, indinjon ata të cilët kanë kontribuar që në themelimin e saj. Një prej tyre, Edmond Trako, shprehet se i dhimbset partia që tre dekada më parë u konceptua si shpresa e shqiptarve. A real story. Ai tha se për këtë situatë skandaloze ku ka përfunduar Partia Demokratike, fajtor janë vetëm dy, Berisha dhe kopja e tij, Basha. Sepse na drejtonte një komunist dhe që vazhdon të jetë komunist dhe përpos ti kishte edhe shumë komunistë të tjerë aty brenda dhe më kot ne insistonim her pas here që të bënim dekomunistizimin, po ishte e kot. PD-ja ka arritur një situatë skandaloze, mua më dhimbset. I të njëjtit mendim është edhe antari i Këshillit Kombëtar, Fatbart Kadilli, i cili thotë se Basha nuk bëri asnjë betejë për ta mbajtur Partinë Demokratike të Bashkuar. Sot unë në të njëjtën mënyrë ndaj më shumë përgjegjësi për zotin Basha, i cili nuk bëri dot asgjë, asnjë betejë të sinqertë, të vërtetë, të një mend konkrete për të mbajtur Partinë Demokratike si një parti të madhe, për ta mbajtur të Bashkuar, për ta izoluar aksionin e zotit Berisha. Edhe për ish kandidatin për kryetar të Partisë Demokratike, Gjergji Hani, Basha nuk pati kur guximin të ndërtonte strategjinë dhe vizionin e tij në Partinë Demokratike. Nuk arriti dot zoti Basha të rishpik veten, të rishpik Partinë Demokratike dhe t'i jap një frym, ta ngjall këtë golem. Sipas mistikës hebreike që është një qenie argjile pa frym, pa shpirt. Pasojat e të shkuarës të së djathës po pasqyrohen edhe sot në Partinë Demokratike, e cila sipas demokratëve të vjetër do ta ketë të vështirë bashkimin dhe ringritjen. Cingun në shpirt, cingun në mendje, të cekët në çdo gjë. Vetëm për famë dhe për pasuri janë të uritur, për tjetër gjë jo. Për të prodhuar politikë jo. Opozita nuk fiton dhe nuk forcohet duke u bashkuar në amoralitet. Një zëri kërkojnë që kjo parti duhet të përballet me të vërtetën, se Basha duhet u rrëfej shqiptarve se Sali Berisha minoi demokracinë. Zoti Basha duhet dalë dhe tu shpjegoj shqiptarëve, sepse ka bashkëqeverisur me zotin Berisha për 18 vjet. Ka qenë alter ego e zotit Berisha. Duhet dalë dhe tu tregoj shqiptarëve ku dhe si zoti Berisha ka minuar demokracinë që ka sjellë Shqipërinë në këtë gjendje, në këtë pikë. Do të lutesha brenda mundësive që këtë emision ta përsëritësh, se unë di që ka shumë të tjerë atje brenda dhe me të tjerë brenda radhëve të Partisë Demokratike, ju dhe mediat e tjera, sepse ky milet, ky popull ka nevojë ti dëgjoj për të vërtetën që po flasim. Me Ipsen Helezin, i cili më pret në një lidhje Skype, ish kryetar i DG-s së PD-s Kukës, në këto momente do të mund të analizojmë zhvillimet nga opozita. Helezit, përshëndes, faleminderit që mëna. Përshëndetje, Elisa. Do doja të nisja me një koment parë se sa në dakordësi bie me kolegët e tu, themelues të Partisë Demokratike mbi atë se çfarë kanë deklaruar edhe mbrëm Kadilli, Trako, po edhe Hajni në Real Story, ku duket se vdekja e Partisë Demokratike ka fajtorët e saj sipas tyre. Një koment parë për këtë? Patjetër, në thelb, ajo çfarë duan të thonë ato dhe unë jam dakord me atë çfarë duan të thonë, po mënyra se si e trajtojnë lë shumë për të dëshiruar në çfarë aspekti. Sepse me vërtet që fajtori kryesor është Berisha, Basha, por nuk mund të jenë dy persona fajtor. Fajtor është edhe mjedisi. Shkatërrimi i institucioneve, dhe unë duhet të filloj me vitin 2013, ku në garën e Oldashit me Bashën u shkel një rregull dhe asnjë nuk e kontestoi dhe asnjë nuk e kundërshtoi dhe nuk e dërgoi situatën një kuvend në institucionin e Partisë Demokratike, jo vetëm personat, po edhe Këshilli Kombëtar dhe kryesia asaj kohe tregon që Partia Demokratike ka më shumë problem se sa, problem më të madh se sa një person, Berishën ose Bashën. Këto janë fajtorë kryesorë patjetër. Pas 2013-s sidomos nuk mund ta ndash se cili është më fajtor se tjetri. Por ç'ndodh, për shembull, unë e pash zotin Kadilli, që unë kam respektuar momentin që ai ka marrë një kuraj për dalë, për pas një qendrim publik kundra asaj çfarë po ndodh, shkatrimin e Partisë Demokratike, sepse gabimisht i thon coptim. Nuk është coptim, ai është një zhbërje e Partisë Demokratike në kohë pa vit pas viti, zhbërje institucionale. Pra, po ti thua coptim, domun e kemi minimizuar shumë problemin, është problemi shumë më i madh. Dhe ajo çfarë flitet nga zoti Hani për një rishpike, nuk ka çfarë rishpik Basha. Ajo çfarë kërkohet që ne ndrojmë rregullat bazik. Ne si jemi në gjendje për të ruajtur rregullat bazik. Për shembull, si e drejta për të debatuar ose për të shprehur mendimet, është një drejtë themelore e demokracisë, po edhe është e parashkruar edhe në kushtetutë.
ose fakti që nuk mund të prek askush votën, dhe të gjithë e kemi pa, unë 2018-ën, por para dy ditë për rishia atë fjallën timën kuvendin e 2018-ës që u fokusova shumë të vota, institucionet dhe procesi, i njëti problem është sot pas 6 vjetës, vota, institucionet dhe procesi. Pra nuk kërkohet rishpike, pra, kërkohet, a jemi të zotë të ruim regullat kryesor që e mbajnë institucionalisht një parti. Pastaj fillon debati për idetë. Se nëse nuk janë të rregulla, nuk ka as debat për idetë. Pra është shumë thelpsor për idetë, nuk është që ne dëshpikim gjithë madhe. Ajo çfarë nga e cila po vun gjithë shoqëria sot janë rregullat bazik themelor që i kanë shpikur tjerë qindra vjet përpara se të ne të fillojmë të trajtojmë këtë temë. E vërtet, mbase duke u rikthyer në retrospektivë, askush nuk e priste gjatë 2013-s ku ti ju referove pak çast të mëparë që të zhvilloheshin ngjarjet kësaj, sikurse kanë rrjedhur deri më sot pas 11 vitesh thuajse. Por nga ana tjetër, nëse vdekja e Partisë Demokratike ka ndodhur për arsyet që ne tani më kemi analizuar dhe i dim, është e vështirë të gjendet diagnoza. Ndaj si do të shkojë thelbi i kësaj partie drejt zgjedhjeve një vit më pas? Kjo është mungesa e dëshirës atyre që e mbajnë kontroll situatën, edhe e Bashës, edhe e Berishës, po edhe njerëzve që shkojnë nga pas. Si është mungesa e dëshirës? Unë një nga arsyet që nuk jam pjesë as rithemelimit dhe as pjesës së Zotit Basha për të zyrtare që e njohin zyrtarisht, jam është pikërisht kjo arsye. Nuk kanë respekt për votën, nuk kanë respekt për mendimin. Nuk e bazojnë në mendim, edhe vetë këj grupim, dy grupimet, janë grupime që lidhen ngushtësisht me individin, janë të diskredituar si Berisha me mashtrimet, pak nga 11 vjetori 2021-shit e këte. Po në shohë, çfarë s'ka thënë për Bar Gazbardin, dhe sot e ka pas Gazbardin, i ka lënë drejtimin e Partisë Demokratike në dorë. Çfarë ka thënë Gazbardi për Sali Berishën, nuk është një Berishë që ndryshoj në 11 vjetor, po është një Berishë që ka ullë imazhin e ti dhe me imazh kaq të ullur, sepse njerëzit në fushata elektorale do t'i ballafaqonin fjalë që i ka brenda një periudhe shumë shkurt kohore, dhe të diskreditosh në një mënyrë tillë nuk je më leadership që ngjall, përveç e vullnetarëve vetë nuk mundi ngjall as kujt besimin tjetër. Pra nuk mund ta ringrejnë këta opozitën. Dhe askush nuk mund të mendoj një rrugë tjetër, se është vetëm rruga kur një ballafaqim në një institucional brenda partisë dhe një garë brenda partisë nga persona që e marrin e kanë tagrin integritetin për të realizuar një proces tillë është vetëm azhidhje, përndryshe është vdekje institucionale e kësaj partie. Nuk ke sesi, e vetëm rrugë është që të mblidhen gjithë dhe të pranojnë një garë, po mos të fusin durët as Berisha, nga 20 e sa mi vota, unë thonë kam 20.000, as Lulzim Basha nga 100 e sa mi antarë, thotë më vëzdiqen dhe më kanë metë 25.000, është e turpshme kjo, si për njërin, si për tjetrin. To e din mirë se qëfar po bëjnë, janë lidhe funksionale e njëri tjetrit, unë besoj se më shumë se rastësia dhe situatat që e kanë sjellë në këtë situatë, kjo ka qenë planifikuar shumë kohë më parë, shkatrimi opozitës parë demokratike të krijuar në Shqipëri. Dhe kjo është pastaj do një analizë shumë thellë dhe ka shumë argumenta që unë mund të jap avantazh pikrisht kësaj planifikimi, do rastësisë për shkatrimin e partisë. E kemi diskutuar dhe herët e tjera. Ndërkohë, një pjesë tjetër e opozitës është edhe Partia e Lirisë. Zoti Meta, që së fundmi pas konventës që ka pasur ditën e shtunësh të zgjedhur presidenti i Partisë së Lirisë, por ndërkohë, megjithëse ka është tërhequr pak nga gjua intimiduese ndaj kreut të SPAK, në daljen e tij të fundit në konferencë për gazetarët ka artikuluar ndër të tjera sulm dhe akuza për gjithë sistemin e drejtësisë. Ku po do të shkojë Zoti Meta me këto akuza, ndërkohë që ditën e sotme ka pasur reagime të tjera, përkatësisht nga ambasadori i BE-s për gjuhën e ashpër të Zotit Meta ndaj sistemit të drejtësisë që është e papranueshme? Që në një aspekt qëndrimet e Zotit Meta radikale kundrejt SPAK nuk është se i shkaktojnë dëm elektoral, sepse Zotit Meta nuk pretendon të jetë një parti e madhe. Kur dim që 70% e opinionit publik janë në mbështetje të SPAK-ut, Meta pretendon që të marrë votat, rrëtëris votat të ky 30%, duke qenë një kuot 5-6%, që ai tenton që të ky 30% me gjurë radikale që nuk e besojnë SPAK-un, të marrë sa më shumë mbështetje.
Pra politika e Zotit Meta në aspektin e përfitimit elektoral është nuk është kontradiksion logjik. Ndërsa Zotit Berisha është kontradiksion logjik, sepse ti pretendon të jesh shumicë, pra 50% ku 70% e ke e mbështesin spaku në opinionin publik. Po nëse i referohet Zotit Meta, e bën ai gjithë këtë sulm thjesht dhe vetëm për çështje votash, kur dihet se Partia e Lirisë është në tkurje sipër gjithnjë më shumë edhe pas zgjedhjeve vendore të 14 majt apo edhe për interesa personal, sikurse janë artikuluar fakti që gruaja e tij Zoe Monika Kryemadhi është shfaqur disa herë dyerve të SPAK, ku ka një çështje të caktuar me drejtsinë. Unë nuk du të shprehem dhe të jap një opinion kundra SPAK-ut, sepse e di punën e vështirë që ato bëjnë. Po për të arrestuar Ilir Metën dhe Monika Kryemadhi nuk është se ka vështirësi të mëdha. Sepse vetëm me faktet publike që tallej, ndërkohë që tregon të vërtetën me opinionin publik që një mace dikur, një banja kishte kushtu vetëm një mace të vetë, ku njerëzit s'kan kasolle ku tjetojnë, kjo ka qenë e turpshme asaj çfarë ka ndodhë. Dhe nuk është se është vështirë, jo vetëm Zotit Meta, po shumë kuj për e këtyre të gjesh pasurit deklarume dhe mund të hapësh proces penal drejt për zdrejt dhe ti fusësh prapa dyrëve të burgut. Po unë du të them këtë, që Zotit Meta që në fillim kërë e ka ndërtu një parti që e ka pas për interesin e vetë familjes vetë. Dhe kjo është e dukshme. Fakti që Zotit Meta sot në këtë moment humbi ekulibri, mundohet dhe përpiqet, thash edhe njerë, sa do pak, që duke luftu SPAK-un të rris mbështetjen e partisë vetë, pikërisht për të mbrojtur veten e vet dhe familjen, se Partia Zotit Meta ato 5 prioritetet plus 4.000 shqiptar, kush e ha ato dokra të këtyn ose pensionista, do rrisin pensionet, ta kupton ajo, këto nuk di. Meqense më përmendë 5 prioritete. Nevoja e opinionit publik është sot, nevoja dhe kërkesa e opinionit publik është, e nuk e kupton Zotit Meta, shohë Zotit Meta prapa dyrve të hekur, prapa hekurave të burgut, nuk është nevoja sepse janë pikrisht të persona që kanë degradu politikën në aspektin e demokracisë. Dhe ky është problemi më i madh, nuk kanë promtimet elektorale. Ku sfletet për të gjithë gënjen dhe mashtrojnë për shkak sepse e kanë thjesht për momentin elektoral atë çfarë thonë. Dhe njerëzit nuk i besojnë më programet. Njerëzit thonë do e rivendosim rregullat e shtëpisë tonë, këto 3-4-5 rregulla bazik që ta mos tallen më me ne. Kjo është gjithë betejë politike sot në parasysh të opinionit publik. Nuk janë premtimet elektorale më. Premtimet elektorale si një formë zhvilluar e demokracisë kanë vdekur në këtë vend. Absolutisht. Por, me qënë se më përmënde 5 prioritetet e programit Partisë së Lirisë që Zotit Meta i ka artikuluar së shpeshme dhe së fundmi ka thënë që një prej objekcioneve ku Partia e Lirisë do të duhet të punoj, është të angazhimi në programin për rikthimin e reformës në shinat e kushtetueshmërisë, pra zhbërjen e reformës në drejtësi, si pa Zotit Meta gjithmonë, dhe çuarjen për para me 140 vota të një reforme, si kurse aje konsulton, të një drejtësie të re, se me qëfar brënda këto nuk e dim. A të regon edhe kjo një loj paqëndrueshmëria, jo vetëm në raportet e ti ndaj drejtësis, por edhe në atë ngërçim personal që mund të ndjej kundrejt kse drejtësis e re? Paqëndrueshmëri të regon kur fletë broshkulla, nërsa këtu për shemë nuk të regon që ndrueshmëria, e sepse normalit do një drejtësi e cila mos ketë forcën edhe dvonohet apo ma edhe të po të vënohet pakën edhe 10 vjetë, edhe 10 vjetë botë 80 vjetë Zotin Meta, së merret njëri me Zotin Meta, supozoj, me Berisha ka marru. Pra i gjam precedentit të Berishës. Po, kjo, tu të regon që ndrushmëria, sepse do të zjedh një rrugë e cila e vënohet sa më shumë procesin për të vënë para drejtësi Zotin Meta dhe gjithë politikanë. Dakor, por, a bëhet një reformë për interesa personal është që është janë në fund të ditës? Ne kemi ndërmjet Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka gjithë ato problematika në gjithë të reformë. Jo t'ja lësh në dorë Metës edhe këtyre se çfarë bëjnë. Katrahurin që e kanë bërë këtë me drejtësinë, ne e kanë provu, kush mund të besojë në atë çfarë thotë Zoti Meta, po çdo politikan tjetër që mund të jap garanci për të ndërtuar një reformë të besueshme në drejtësi. Ne kemi gjithë ato pikpyetje me reformën që e mori përsipër dhe kish forcën për ta shtypur përpara Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk mund të luhet me mund të korrigjohen dhe mund të ketë riparime sa të dush, sepse është një reformë. Nuk mund të zhbohet më. Un kam pas rezervat e mia dhe kam rezervat e mia për gjithë reformën, sepse nuk filloi nga poshtë lart dhe duke filluar nga lart poshtë la shumë vakume. Kur fillon nga poshtë lart, nuk ndodh sistemi i vakumeve që të mbesin gjykata e lart mbes pa gjyqtar, gjykata kushtetuese dhe këto sjellin vonesa të mëdha në gjykimin e çështjeve.
Kjo është për shembull një parim është një që unë kam kundërshtu. E kam kundërshtu edhe faktin që nuk ka një verifikim figurave nëse në sistemin e kaluar ose gjatë siç verifikohen sot kanë pas apo nuk kanë pas, kanë qenë ose të përzgjim me organet kriminale të asaj kohe, edhe kjo është e rëndë. Por ka një sërnisma që do duket se po kristalizohen avash avash edhe në kuvendin e Shqipërisë. Edhe shkat fundit në 60 sekonda e lezi. Duket se Zoti Meta për para zjedhjeve vendore të 14 majt, ku kryoj ato ambrellën e ti për Zotin Berisha, filloj ti normalizonte ose të neutralizonte marrëdhënien e ti me ndërkombëtarët. Së paku kështu lexua në publik dhe mes shumë syresh analistësh. Pse po do tani të bëhet delja e zez vetë? Jo, ai Zoti Meta në ana domun pragmatiste zgjodhi rrugën e tërheqjes vëmendjes dhe e tërhoqi vëmendjen. Dhe Zoti Meta duke menduar që do marr një impuls që ky impuls do amplifikohet, kuptohet që pas mendimit vet, se këtë pretendon ai që të jap një impuls dhe ta amplifikojë. Ta amplifikosh do të thotë që ti të arrishësh, të fillosh të arrishësh progresivisht elektoratin tënd. Kjo s'mund të ndodhë. Impulsi i Zotit Meta është si puna e shkrepsës, e flakës së shkrepsës. E ka ndez një javë dhe nuk e mban dot më andej flakën gjallë. Kështu që Zoti Meta të gjithë të përpjekje për të rritë partinë e vetë, si mburojnë ndaj vetës, unë mendoj që do ta ketë një betejë të dështuar. Pastaj, në momentet që ai përplaset ose jo me ndërkombëtarët, kjo është çështje tjetër. Ai s'ka më çfarë përplaset më shumë, sepse dalësh edhe të fyesh, për shembull, institucionet amerikane, siç i fyen ose eksponent, siç i fyen Zoti Meta, në forma direkte dhe të tërforta, nuk është serioze, sepse është partneri dhe është një demokraci e konsoliduar shumë kohë. Nuk mund të japim ne Amerikës mend për konsolidim demokracie që s'kemi bërë mund, s'kemi arritë pak në 30 vjet bëjmë hapat elementar demokratisë. Shër në shumë fronte, duhet të thënë kjo e Zotit Meta, të shojmë se si do të shkojë gjithë situata, të falenderoj shumë e lezi që ishen të Tirana Lajmë. Shkojë gjithë situata, të shkojë për mësë vetë për Zotin Meta, sepse dhjetë, që ka hynë një ngranaj që Zotin Meta dhe shumë tje që nuk dalin do të më. Do më nëshë proces, po filloj kjo proces nuk dalin. Mendojnë që mund të shkëtojnë, për nuk i shkëtojnë për shkak të forcës procesit, jo për shkak se s'kan një individ dhe mështetin do shta edhe nga personat caktume dhe nga qarqet caktume. Faleminderit Elezi. Mirë, shkëm në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne në Tirana Live. Do të flasim në këto momente të pjesës së dytë në Tirana Live për të tjera zhvillime, duke përfshirë dhe protestat e rithemelimit dhe të partisë së Lirisë para bashkisë së Tiranës për të disatën herë, ku një tjetër protest është lajmëruar në orën 11 javën e ardhshme. Por si janë parë këto protesta, kjo dhunë e ushtruar ndaj institucionit të vetë bashkisë së Tiranës, por edhe ndaj policisë së shtetit. Romina Kuko, kryetare e Këshillit Bashkiak Tiranë, është në një lidhje në Skype në këto momente. Faleminderit, ju përshëndes. Faleminderit për ftesën. Në fakt vini nga një aktivitet goxha domethënë, sikurse ishte vetëm pak çaste më parë nderimi me qytetarin deri i Tiranës si Zoti Itali Ahmeti. Cilat janë ato impresionet e para përpara se të flasim edhe për protestën që ka përfshirë prej disa javësh tani më Bashkinë e Tiranës nga militantët e rithemelimit edhe të Partisë së Lirisë. Në fakt, Elisa, kur ju përmendët pjesën e protestave, gjë e parë që mua merdi në mendje ishte pikërisht ceremonia dhe madhështia e një shqiptari të madh, në fakt, një figurë emblematike, si që është Ali Ahmeti dhe nderimi i ti me titullin qytetar nderi nga Bashkia e Tiranës dhe akordimi patjetër nga Këshilli Bashkiak. Edhe kur sheh njerëz të madhësive të tilla dhe të vizioneve të tilla, pastaj çdo gjë tjetër relativizohet, sepse kupton që në fakt rruga e shqiptarisë nuk ka qenë asnjëherë lehtë dhe betejat e dhëna kanë qenë të qëndrueshme për ekzistencën e vetë e shqiptarëve, si në Shqipëri në luftën që është zhvilluar për pavarësinë tonë, por edhe të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut edhe në Kosovë. Kështu që kjo ceremoni në një farë mënyre dha një kontrast shumë të fort krahasuar me dy ditë përpara, ku ndërkohë që hidhej Molotov në dyert e bashkisë për arsye të cilat në fakt ne i shohim irracionale në thelb, ti sheh që njerëzit dalin dhe festojnë një shqiptar të madh dhe që ka dhënë betejë reale për kauzën e shqiptarisë, kështu që
kjo në relativizon shumë betejat e brendshme, nga një herë dhe artificiale për qëllime të vogla politike, në fakt vetëm dëmtojnë dhe nuk bashkojnë. Reagimi në fakt ka pasur nga përfaqësuesit më të lartë të Bashkisë së Tiranës lidhur me këto protesta, por edhe nga përfaqësuesit të lartë të qeverisë nga ndërkombëtarët gjithashtu që kanë quajtur të papranueshme këtë dhunë ndaj institucionit të vetë Bashkisë së Tiranës, nga militantët e opozitës, të rithemelimit të Partisë së Lirisë specifikisht, por edhe përsa i përket dhunimit të vetë policëve. Çfarë shija ju ka lënë juve në thelbë? Po nuk është çështje shije, kjo është çështje të mesazhit që përcillet dhe të imazhit që përcillet. Ne kishim thirrur një mbledhje të Këshillit Bashkiak në datën 30 prill për të miratuar ndihmën ekonomike, për të miratuar pjesën e bonusit të qeras, për të miratuar çështjen e rindërtimit, për të miratuar akordimin e titullit qytetar nderi ndaj zotit Ali Ahmeti, për të emërtuar disa rrugë në Tiranë me emër të mjekëve të shquar si Bledi Nini, i cili ka humbur jetën nga COVID-19, pikërisht nga misioni i tij. Tani më thoni juve mua se logjikshme është ditën edhe orën e Këshillit Bashkiak, Bashkia rrethohet, Këshilli Bashkiak rrethohet dhe kjo krijon pamundësi për zhvillimin e mbledhjes. Nuk është çështje në thelb, është çështje arsyetimi dhe logjike. Pra, çfarë do të arrish me atë protest, ndërkohë që kjo është një çështje e cila po hetohet nga drejtësia, ndërkohë që brenda Këshillit ne jemi të detyruar të vazhdojmë takimet e punës. Mbledhja e Këshillit Bashkiak është një takim pune ku ne do duhet të ndjekim të gjitha detyrimet që kemi ndaj qytetarëve të Tiranës. Kështu që më tepër është një përllogaritje e keqe politike e cila për fat keq për kostot e tjera politike që nuk kanë lidhje me punën e Këshillit rëndojnë mbi ecurin. Kështu që kjo është e vetmja gjë që mund të them lidhur me atë situatë në fakt të pa fat, duke patur parasysh edhe lëndimin e oficerëve të policisë, për të cilët ka dhe një lloj përgjegjësie, kushtet protestën ka dhe përgjegjësi për mirëqenien e të gjithë atyre si protestuesve ashtu dhe atyre që ruajnë rendin e sigurisë publike. Në fakt, protesta të ndryshme, nëse do të kishin një kaos të vërtet, do të stimuloheshin në shoqëritë demokratike për të kryer dhe aq më shumë nga opozita kur ka kauza reale. Por kauza e kësaj proteste aty këtu ndonjëherë lë edhe për të dëshiruar. Fakti që ato kanë paralajmëruar një protestë tjetër javën e ardhshme i bën që të shkojnë në të njëjtin thel, pra me dhunë, dhe si do të reagoni dhe ju si përfaqësues të Bashkisë? E para, ajo që duhet të kuptojmë është se për të parashikuar të ardhmen nuk kërkohet një shkencë e madhe, mjafton të hedhësh sytë nga shkuara. Historia gjithmonë përsëritet, ka ciklet e saj. Dhe ne kemi parë në fakt që Molotovi, protestat dhe dhuna nuk bën asgjë tjetër përveç se humbet kredibilitetin ndaj qytetarëve, sidomos kur bëhet për motive të caktuara politike të ngushta. Unë besoj thellësisht në të drejtën e çdo kujt për të protestuar, sepse protesta është një institucion, është një liri e gjithë secilit për të shprehur platformën e vet politike me mënyra të tjera. Pra, në thelb nuk jam kundër protestës së dikujt. Por kur pastaj kjo protest përdoret dhe protestuesit nuk ka një vullnet të lirë, po përdoren si nish për top, për kauzat e X-it apo Y-lonit, pengojnë punën institucionale, ne e parë që për fat keq opozita ka shkuar nga humbja në humbje, pikërisht për faktin se kanë zgjedhur të braktisin institucionet dhe të mos vazhdojnë me rrugën institucionale, por të vazhdojnë me protestat e rrugës. Kështu që e vetme gjë që mund të them është që nuk do mund të pengojnë asnjë punë të Këshillit. Ju e patë që mbledhja u zhvillua online me vendim të kryesisë dhe me miratim të votës së Këshillit. Kështu që në çdo rast ne do vazhdojmë punën tonë, duke shpresuar që dhe kolegët e opozitës, disa prej tyre në terma personal janë njerëz të respektuar, të thrasin logjikës dhe arsyes dhe të mos keq përdorin apo të mos keq përdoren nga kauza që nuk kanë asnjë lidhje me punën e Këshillit Bashkiak.
Edhe diçka të fundit, sot kemi parë në seancën plenare një ndërprerëlandës të kërkuar nga zoti Saljani ndaj ministrit të Brendshëm, zotit Balla, për punën e policisë, por edhe më tepër mbi gjithçka që lidhet me sektorin e ministrisë së Brendshme. Ju vetëm pak kohë më parë keni qenë edhe zëvendës ministre. Sa të shëndetshme. Sa të shëndetshme të duken këto ndërprerëlandësa nga ana e kërkesave që ka pas opozita deri në këto momente për të zhvilluar në një parlament normal tani më. Është e drejta e opozitës për të kërkuar interpelancë, është e drejta e shënuar në rregulloren e kuvendit dhe është e drejta ligjore për të kërkuar një interpelancë lidhur me punën e policisë. Fakti që ministri Balla mbajti një fjalim të gjatë, i cili në fakt ne dhe të gjithë qytetarët duhet ta kuptojnë se ishte një fjalim i bazuar në fakte dhe në statistika. Ne e dimë që jetët e njerëzve nuk janë statistika, por nga ana tjetër, statistika dhe shifrat janë vetëm mënyrë me të cilën ne mund të masim punën tonë. Çka do të thotë që nëse kemi një nivel më të ulët kriminaliteti, më pak aksidente rrugore, më pak vrasje, më pak dhunë në familje dhe më shumë goditje të krimit, ju e keni parë, ne kemi patur një operacion, policia e shtetit në fakt, ka patur një operacion kundër trafikimit të lëndëve narkotike dhe shpërndarjes së tyre afër shkollave, atëre të regon që realisht ne kemi se çfarë të themi, kështu që besoj që zoti Balla me fjalimin e tij të gjatë dhe të bazuar në substancë e dha një përgjigje, thash edhe një herë nuk ka asgjë të keqe të kërkohet një interpelancë, por besoj që edhe nuk duhet të inflacionohet termi interpelancë, sepse ajo kërkohet kur ka një problematik reale dhe të shtuar, dhe jo për hir të bërit dinamik apo fërkime politike, kështu që besoj që kjo është e vetë kuptueshme nga të gjithë. Ju falenderoj shumë, Zyra Kuko. Shumë falenderoj, Elisa. Shëndet. Të gjitha ato subjekte që ndotin mjedisin do të përballen me penalitete më të forta. Ministri i Mjedisit Mirela Kumbaro tha se qeveria ka miratuar vendimin i cili parashikon rritjen e gjobave me rreth 30% për të gjithë shkelësit. Sipas ministres, një masë e tillë është domosdoshme, sidomos në prag të nisjes së sezonit turistik, ku edhe numri i turistëve pritet të rritet ndjeshëm. A shpërsohen penalitetet për ata që ndotin mjedisin? Bizneset që shkaktojnë ndotje të mjedisit dhe aerit do të përballen me gjoba më të larta. Ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, pas mbledhjes së qeverisë, tha se u miratua vendimin që parashikon ashpërsimin e masave administrative me 30%. Një ndryshim i rëndësishëm në ligje është edhe fakti se përmirësohet mënyra e vjeljes së gjobave. Të gjitha masat ndëshkimore të parashikuara në këto katër ligje rriten me rreth 30%, por më e rëndësishmja është që ato kthehen me njëherë në titull ekzekutiv për të ruajtur efektin e tyre ndëshkus, korrektus dhe edukues. Sipas ministres, këto ndryshime ligjore janë të domosdoshme, sidomos në këtë moment kur turizmi në vend po një rritje. Presim rreth 30-40% më shumë se sa kjo shifër këtë vit, kuptohet që krahas gjithë punës dhe gjithë masave që ka marrë qeveria shqiptare, por edhe organet pushtetit vendor për mirëmbajtjen e mjedisit, për menaxhimin e mbetjeve, masat administrative, gjobat me cilat duhet shoqërohet ky proces, janë jo thjesht pjesë penalizimi, ndëshkimi, por edhe masë edukimi po aq. Për subjektet që ndotin mjedisin, gjoba mund të arrijë deri në 26 milion lekë të vjetra. Me vjeljen e gjobave më të larta nga bizneset që shkelin ligjin, qeveria synon të rrisë buxhetin që do të përdoret për investime për të rikuperuar dëmet e shkaktuara dhe ruajtjen e mjedisit. Dhe gjithçka për Tirana Live që ndroni në ABC News, më pas vjen Genta Dobra. Me Money Report, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajemi këtu.